Hello, si ja kaloni ambjenti I ri, shtëpia ime e re. Por anyway, do ta bëjmë një moment tjetër explore. Opa. Nis finalja e Big Brother Albania. Kosova, son nga trova, sa rëndësi ka për mua. Dhe do të shikojmë bashkë, është prime I fundit që do bëjmë bashkë. Basa do bëj një prime që do marrë dhe momentet më të mira të secilit, I komentojmë bashkë, por ky tipi këtu jam unë. Por thank God, shqyr sepse të hënëve dhe të premteve tani mund të nis një serial, pa pikën e hallit. E për më tepër që të flë dhe herët. Ju po e shikoni, po e ndiqni, apo do ta ndiqni dhe ju në YouTube më vonë, si që kisha unë plan, po sa I lumtur jam që mbaroj, askund ishte Sara Kolami vjet nuk isha kaq I lumtur, sepse më lodhi këtë vit, edhe pa qenë I përfshirë. Kanë kaluar 102 ditë dhe net të jashtëzakonshme, një rrugtim që solli përvoja, Se më veshur kështu bre të dy. reflektime. Njëra si për Charleston, tjetri si për nuk e di. Në finalen e madhe, në finalen e programit absolut, më të ndjekur në shqiptari, në finalen e 102 ditëve. Të gënjes si për sy, absolut, më I ndjekur në gjithë shqiptarinë, dhe të big lie. Si e theti, that's a big lie, that's a big lie. Nobody's watching as much as Big Brother Albania. Don't lie to people, now in the finale. Një lojë e jashtëzakonshme dhe është shumë bukur të jesh këtu. Interaktiviteti. Faleminderit Albës, do t'i thoni një moment këto? Apo Alba do t'i falenderoj që I dha klikimet, Alba. Do t'i thot faleminderit që ju dhash klikimet, faleminderit që ju bëra më të ndjekurit për 2 muaj, 1 muaj e ca. Dhe natyrisht, si me shenë në ndonjë miting politik, ku brohoritën emrat e 5 finalistëve dhe janë darë. Derit juve që keni sjellë shumë dritë, shumë gjyra, debate, emocione dhe gjithçka Si Big Brotheri spektakle kanë bërë, fantastik. sigurisht Po shohim aty Najdinin, mentorin, Albën, magjistarëve, kënga magjike, ushtrimin, që lapin, publiku fotrat, është aty, shikon, Nuk e di qik më nëse keni tutje mikrofonat lartë, atje. janë ish Nëse keni banore. mikrofon, Albë, mikrofon, jo telefon. Ne do të flasim me juve, Humor. patjetër që do të flasim me juve, se e Humor. di sa nuk duheni me uri për Pse, që fani, sepse Lëndrimi dhe Klodi janë veshur si 2 të këshinte Sailor Moon dikur. Kush ka ndjekur Sailor Moon në vitet 90 dhe ka parë Sailor Moon apo whatever, don't kuptoj. They're gonna understand what I'm saying. Fit dhe më pas të nisesh për diku. Jemi gati? E shkreta është bërë e bukur sot, ju I ndryshoni outfit, shqyr një herë u bë bukur Hygi. Si do më ndroni outfit? Po se është xheloze Jonida se keni pupla të dyja dhe jeni me fustan të bardhë. Do të thënë, ku shkon dhe ti mo ju Gerta? Nusja është Jonida, në dasëm nuk shkohet me të bardha. Tani, pse I ndodhi surpriza Hygertës? Nuk e di, unë kam një parandjenjë që Okej, mirë. sërish Gjithsesi ne po të lëmë që ti të bëhesh I gati. Shqipërisë do iki Dhe pesti, do të si që ku rikthehemi vjetë tek Sara. ty. Nuk mendoj se mund të iki të në dikur tjetër për Duhet veç vishesh, Hygertës I po. pesti. Fillon që tani. Mos lini transmetim. Bari nona.